është dy fjalë për kuvend. Sot për ne është një ditë feste, për Elbasanin është një ditë feste. Gjithë Partia Demokratike dhe gjithë delegatët sot shkojnë besim plot për ndryshimet dhe për drejtimin e ri që do t'i jepet Partisë Demokratike. Si komentoni shifra që ka publikuar ditën e ndjeshme Kazmen Bardhi në përqafën e Elbasanit? Si që shikoni, ja ku janë delegatët, ja ku janë njerëzit në krah, ne nuk merremi me fiktivitete letrash, po po merremi me njerëz që sot janë prezent dhe siç do ta shikoni dhe në kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike, do të jenë masivisht të gjithë delegatët për të bërë ndryshime statutore për Partinë Demokratike dhe për të sjellë Partisë Demokratike rithemelimin e saj dhe fitoren sa më të shpejt Partisë Demokratike. Pasha i. Pasha i.